Chico, unë banoj afër festivalit Venecës, as 10 minuta me fjalë, dhe kur vendos që të takoj një person, me fjalë, kur vendos të takoj një person, e takoj. E përësysh është si ajo shpreja e Al Pacinos, kur thot, everything is a test, everything is a test. Çdo gjë është një provë në jetë, me fjalë. Edhe, unë ndolla afër, Angelinën e kam shumë gjanje, si që mund të keni gjanë tjetë një gjë, si që mund keni Bredin, si që mund të keni Klunin, kërë rësush. Unë edhe festova vetën një gjë që do të takoja. E takova, u afrova, me fjallë, edhe sepse sigurit janë shumë të larta, me fjallë, por ka lidhe me atë me fjallë që zë gjë është një test, kërë rësush se si mund të kalosh, se si mund të afrosh, se si mund të... Se si çfarë dhe mund t'i thuash Angelinës në ato momente, ke parasysh. Unë kisha doja të bëja të bashkoja fotot, ke parasysh. Unë dalje me Angelinën dhe ndjes mamaja ime që nuk jeton më. Unë ja kam bërë dhuratë një foto me Brad Pittin në sajt. Ke parasysh, mamaja donte Bradin Me edhe ndihmën e regjisë, ndjesorës, me ndihmën e regjisë ne edhe mund t'i shohim pak, sepse unë i kam parë, por që për të gjithë shikuesit që na ndjekin në këtë momente, pa problem. që ti gjatë bisedës ti kemi edhe ato. Kjo është fotoja e mamas tuaj, në mos gaboj, me Po, Brad Pitt, po, po, po. edhe njëherë nga fillimi.